Ky është vokali Pink. Na sollin pjesën e dytë të programit me një prej këngëve të saj A Million Dreams, edhe nuk e di çka kur kemi qenë të jo ori po morren se kam ndezur pak të ftohtin, nuk e si ishte më kërkesën time. Fal, teksa nisëm live-in edhe po fliste aq bukur me atë melodi të zërit të ti të ngrohtë, u ndja një të ftohtë këmbës ferës. Po shbambë. Ngjira sot lart nga qielli, kështu si nën kreshtën. Un prezantoj në këtë sekond të ftuar e radhës që ka ngrirë jam e sigurt në anë të majt. Lorenz Trashi kërkoi në program të ishte pak më freskë se ç'ishte kur erdhi. Mirëmëngjes, më shërdhe. Unë marr të tokën tani Lorenz. Lorenz Trashi është një prej lojtarëve më të spikatur në kampionatin tonë të futbollit, njëkohësisht një ndër lojtarët më kyç të ekipit ku ai luan. Edhe vetëm pak ditë më parë në mbrëmjen e fundvitit organizuar nga Federata Shqiptare e Futbollit, Lorenzi u shpall se lojtari i vitit 2018 dhe mori kupën që Ori ka në dorë tani dhe po tregon për gjithë që po na ndiqni nga ekrani. Edhe duhet ta vlersoni këtë gjestim se nuk është dashje lehtë. Për ta mbajtur sepse është rënd. Po shumë. Po ty të kemi më muskuj këtu në këtë studio. I lumë të FSHF-s do me thënë se... Lojtari Partizani të ndërrua me këtë çmim i cili kam përshtymin është një kënaqësi, satisfaksion i jashtëzakonshëm, apo jo? Dhe... Realisht është nderi i madh për mua se këtë çmim... Këtë çmim jepet për lojtarin e vitit dhe unë jam zgjedhur lojtari i vitit dhe... Këto 5 vjet që Partizani kam bërë të pamundur që të fitoj i trofe. E kam nisë me i trofe personal, shpresoj që në fund ta mbyll me trofet të gjithë, kënaqem gjithë. Lojtari i vitit, besoj që ashtu siç vlen shumë ky çmim për ty, ja dedikon dokujt? Po sigurisht këtë çmim unë kam shprehur edhe përpara, ja dedikoj shokëve të mi se pa ndihmën e ekipit. Po pa ndihmën e ekipit unë s'mund ta fitoj këtë çmim. Po mirë, jam gjithashtu kurioze për të kuptuar. Tani ti je shpallur lojtari i vitit pse? Se më së di unë edhe mes fushori rebel që s'pare të pëlqenë të ndjekësh rregullat e lojës, shpërthenje, gjak nxehtë, po edhe ndonjë kështu gjob tek tokë. Ja, këto që the nuk jo të gjitha janë të vërteta. Të gjitha janë të vërteta, po lojtari i vitit. Topi e vërteton. Lojtari i vitit zgjidhet mbas performancës që bën lojtari gjatë vitit dhe golat, jo golat, domethënë dali golishonuesi më mirë, po golat dhe atë çka dhan për ekipin, që ka ndihmuar ekipin gjatë edicionit kaluar. Se shiko, mënyra se si bashkëvepron me lojtarët e skuadrës është po e rëndësishme sa finalizimi me një gol. Domethënë ata që e ndjekin futbollin e di shumë mirë që nuk është vetëm çështja e golit, por çështja normal. Si sillesh edhe në gjithë ekipin, ç'a roli ke edhe sa ndihmon tjerët. Për shkak se faktikisht pjesa e sjelljes ka qenë pak problem për mua, me të thënë drejtë. Pse morën? Pse? Shef. Pse? Kam qenë çike rrëmuja gjithë çik. Në rini. Marr flak shpejt. Me flak shpejt. Po pse kështu? Te, cilat kanë qenë rastet për shkak se ke thënë atë ç'a të bëj që po luaj futboll, pa do të kishim zgjidhur ndryshe këtë. Po faktikisht është një gjë fakt që unë nuk debatet nuk i kam bërë me ekipin kundështar. I kam bërë brenda familjes tonë, brenda ekipit Partizanit. Po mi, ato që e në debate konstruktive në të mirë të ekipit dhe të ato e në gjëre që ne mësojmë dhe të një s'ka diskutim. Ndërkohë që ti na i këthyër sa po nga ndeshja me luftëtarin e Gjirokastrës, si shkojmë bërë muzive me ndonjë? Jo, nuk u zio. Pata i debat në fund, po me luftëtarin kundështar, thjesht në zërë kur ato barazun rezultatin. E pra si shkoj do në ndonjë? Ne ishim në avantaj, ato në barazun një me një pasaj. A ty ti? Jo, nuk është se patin i pothuajse ato nervat e lojës që i ka çdo lojtar. Po ka një ekip që e ke përgjithsisht, nëse e ke atë kundërshtar, domethënë është e sigurt që mund të tensionohesh. Po ekip Tirana për shumë? Jo, Tirana jo, po më se shumë Tirana jo më. Jo, ja, Tirana edhe pse është derbi, nuk kam pas, me thënë drejtë, me lojtarët e militarëve të Tiranës, i kam shumë miq. Mi bashkije, po. Ua. Po ekipi më pëlqejnë shumë të dyja këngët, me thënë të drejtën, edhe Tironës dhe Partizani. Tani kush pëlqen më shumë se? Po tani Tironës pëlqen më shumë, por të dyja më pëlqejnë shumë. Jam një tifoz. Po çfarë kemi të në studio edhe ne kemi ngacmime shumë mirë ngacmime. Janë shumë të rëndësishme ato ngacmimet që bëjmë një tjetrin tifozët. Mirë, u them për dy këngët që këndohen gjithmonë, pastaj pjesa tjetër nuk është se edhe unë më thënë drejtë nuk ndiqet. Është pak improvisim pjesa tjetër. Nuk e ndjek. Ndërkohë ti more këtë kupë, të cilën e ke sill këtu që ta sodisim ne edhe gjithë shikuesit tan. Cili mendon se meriton të po ai sa ty? Në mos sa ty 100% më pak. Kandidati më i fortë kundërshtari. Sipas teje gjithmonë. Po ka pas ja përmend një rast nga ekipi im, shoku po marr një nga ekipi im. Kush do ishte Modriçi ynë? Ti je Modriçi ynë, po. Jasir Hasani është një lojtar që është lojtar me cualitet shumë. Mhm. Lojtar moshë të re dhe shumë mirë dhe ai mund të fitonte këtë çmim.
Ndërkohë, ti me origjinën nga Gramsci apo jo? Edhe ke nënshkruar një kontratë që deri në 2020 do të jesh me Partizanin. Unë është viti 5 të Partizanit tani, po kur kam qenë Gramsh, kam bërë një vit kam luajtur në Lushnjë. Mbas kur Lushnja është ngjitur në Superligë. Mbas Lushnjës kam kontaktuar me ekipin e Partizanit dhe kam marrë te Partizani me trajner Shpëtim Durrës. Ka shumë vite te Partizani, tashmë e ndjen ekip tëndin, besoj, është familja jote e dytë. Po normal, është bërë familja ime e dytë se 5 vjet nuk jam pak për lojtarët, trini ekip, kam gjetë gjuhën e përbashkët me presidentin dhe ore, për... këto gjithë të pyetje po ti bëj që të fus në gratë këtë. Ofendoni ju kur ju thon morra te kuq? Jo, jo. Si prek më, është bërë kura shohë. Jo, nuk ofendohemi për faktin se unë nisja nga ana emocionale. Jo, jo, është fakt që unë kam 5 vjet ke Partizani dhe sum mbasi derbi tani. Po mirë, ke vendosur që qëndrosh kaq gjatë te Partizani dhe karriera jote do të jetë në Shqipëri apo jo? Nuk ke patur oferta nga jashtë? Unë jam 26 vjeç. Qofsh me jetë. Faleminderit. Kam pas kontratën deri në 2019, në fund 2019-s. Do më thënë si pas futbolit që në qërëshor në maj maron të kontrata. Jam ullë me presidentin, kam folë, e kemi zjadhe për i vit tjetër, kam mirë në vu për i vit tjetër. Kjo dhe për të mirën tim dhe për të mirën e klubit. Duke gjetë ato momente dura për një transferim timin të mund shumë për një kampionat më të fort jashtë. Jam ullë me presidentin, kam folë që është më mirë të shtu, dhe me qënë se ka qënë maj, do me thënë, për konte me numrin e fanelës tënde 19 dhe me ditlinën tënde 19 maj, do me thënë nuk është rastësi. Jo, së është rastësi, se atë numër nuk e mbaj kod, më shpesoj që në 19 maj, në bas 19 maj të bëhet diçka e mirë për mua. Çfarë do të kanë maj, shqyën maj e fëtoj prapë se duke ndodhë maj. Do në vish prapë. Dëgjo, ti tani me pushimi i bie se mbaruat me ndeshjen e mbrëmshme. Jam pushimet e fund vitit. Sot kemi marrë pushimet. Sot kemi marrë pushimet dhe na fal që dëgjuam kaq herët, po jo, kishim shumë dëshirë që do të jemi në të cilin kupën për ta parë. Edhe në përgjithësi ti the që ke 5 vjet që luan me Partizanin tashmë, edhe 5 vjet në një vend, është vend pune, po është edhe ti zhvillon pasionin që ke për futbollin, po është njësoj si ne që kemi shumë vite në të njëjtin televizion. Në të njëjtin vend, patjetër. Po atë nuk bëhet si shtëpi, është vështirë në futboll të ndrosh siç është të ndrosh një punë normale tjetër në një kompani për shembull, apo është shumë e kollajt në momentin që të ofrojnë diçka më shumë, e thua një sekondë se fundja për të mirën time është në fund ditës. Varet, kjo varet nga karakteri i lojtarit më shumë. Ka lojtarë që nuk e kanë shumë probleme. Se më kaq lëvizje sa bën futboll, ti mund të mendosh që ka shumë e kollajt ndrush skuadrën futboll. Unë realisht vetë personalisht kam shumë të vështirë të luaj për ekip tjetër Shqipëri. Mbase nuk është profesionale kjo që them, se ne jemi futbollistë profesionistë, nuk duhet jo nuk duhet shprehemi. Domethënë po të luajmë sot luajmë Partizanin, nesër luajmë me asgjë personale në fush normalisht. Me Skënderbeun na takon çdo gjë që ta bëjmë futboll. Po ekipi është gjithmonë i yti, nuk ka diskutim. Unë kam vështirë edhe për marrëdhëniet që kam me presidentin Demi. Si shkon me lojtarët e zgjesh ndonjë? Jo, me lojtarët nuk zgjem asnjëherë, po domethënë firma e ekipit është gjithmonë mirë. Sidomos këtë vit dua ta theksoj, është fantastik. Ky vit sidomos është fantastik, në futboll mirë që të jetë kështu, se ka ndonjëherë të paktën majsa kuptoj edhe unë nga futbolli, nëse lojtarët nuk janë ashtu në linjën dhe në frymën e duhur, ndjehet në fush. Tani pas kësaj kupe ç'a është e radhës? Do të thënë ç'a mund të pres një futbollist i cili është në vitet e tij më të mirë, edhe në rinin e tij, cili mund të jetë i radhës? Kjo trofeu i radhës, kupa, arritja e radhës. Lojtar i shpallur si lojtar i vitit për mua është një shtys shumë e mirë. Edhe për të ardhmen time, duke u bazuar që un prezantohem dhe me çmim si lojtar i vitit, dhe kjo është i plus i madh për mua. Tani pres që fillojmë dy faza të tjera të kampionatit, si do mbarojmë? Shpresoj që ta mbyllim me sukses dhe më pas të vendosim ato pikat mbi për pikat mbi tamam për një gjë më të mirë për mua. Dhe nga Liga Superiore në Shqipëri një shkallë shkon më tej. Kombëtarja është arritja më e madhe për lojtar, pastaj të ka ardhur ndonjë ofertë? Jo, akoma nuk ka ardhur, jemi pritja. Po me këtë top që na ka ardhur sot Floria. shumë njerëz të bëjnë këtë pyetje. Po pra ti zakonisht përpiqesh të gjesh një arsye pse për shembull në momentin që je në kulmin tënd, to një sekondë se një telefon duhet të kishte ardhur. Jo, s'mund të gjykoj për veten tënde, gjithmonë. Po normal unë me veten time flas që si ka mundësi që nuk vjen në ftesë, po
Normalisht kjo s'është në dorën time, po dëshira është shumë e madhe. Po me jetën private të një futbollisti çfarë ndodh që merret çmimin? Jetën private në kuptimin tani se çfarë bën ti kur luan futboll? Ngacmojnë gocat më shumë, ma ka tifozë që janë gjithmonë stadium për ty. Unë më shumë i përkushtohem familjes. Pastaj familje tënden të madhes. Familjes së madhe. Okej. Edhe thonë në fakt që futbolistët kanë një regjim shumë strikt, janë të kujdesshëm. Ama kur lëshohen? Kur lëshohen ama ata bëhemi dema pastaj në Partizan. Jo, dhe gjë, përgjithsi, vajzat me çdim ne kanë një lloj debulese. Një pjesë e mirë vajzë, mos t'i fusim gjithë në i thes. Por futbolistët. Ka ngelur kjo po le. Ka ngelur, ka rënë pak si kështu, si mit. Po ndoshta do ndryshoj tani me topin e art. A mos ndryshon me topin e art, ajo që e di që kush është filani, kush. Absolutisht po. Më vjen mirë se kemi gjithmonë shumë informacion për sportin. Goca interesoni më shumë, ja që ka një fitues ky vit. Është palur, kështu që një person që ka një top të art, po edhe ka një dëshirë dhe një sens që i përkushtohet familjes, çfarë do më shumë. Po ti nuk ke nevojë fare as për apelimin ton se e di vetë këtë punë. Dgjoj, a mund t'ju themi tani se Kanga, meqenëse jemi tek Supersporti, tek gjithë paketa e Digitalbit, ka një ofertë shumë të mirë. Në fakt që është një super ofertë fund vitit, me një ulje marramendse për gjitha paketet e abonimit që do t'ua bëjnë fakt festat akoma më të shndritshme, më të shndritshme se ç'janë. Nxitoni pranë pikave të shitjes së Digital, festoni me yjet, festoni me Digitalb. Edhe ku do të kalosh pushimet e vitit të ri, edhe Krishtlindjen? Ke bërë ndonjë plan të vogël? Akoma nuk kam bërë plan, po për vitri ka kohë, faktikisht jo, nesër, kështu që do iki pranë familjes. Mm-hmm. Se kam u bën sa u bën. Jo, u bën këto katër ndeshjet e fundit që nuk shkoi fare, nuk i dave se më shumë janë përkushtuar se kanë qenë ndeshje shumë të vështira dhe s'kam dash të ankohen në përgjithësi që ti je gjithkohës i ikur. Jo, un kam marrëdhënie shumë ngushtë me dy motrat, kam dy motra binjake më të vogla. Edhe ato me ato bëj debat më shpesh pse s'vjen ndonë koshë, pse a dinim takoni them. Jeni dy. Personi i parë që merr në telefon? Personi i parë është mami. Mami. Skazi. Kush është sa gëzuar për këtë çmim? Normalisht. Shumë. Lorenz Trashi, shqiptari topi të art, futbollisti Partizanit më i mirë i vitit. Faleminderit që ishe këtë mëngjes me ne në Wake Up. Për të gjithë fansat e tu, tifozët e Partizanit, por edhe sportdashësit, një vit sa më të suksesshëm për atë që do të vi. Shumë faleminderit. Se të mbyllë me sukses. Ishte i kënaqësi dhe ju uroj gjithë i gëzuar vitin e ri dhe gjithë tifozët të Partizanit, gjithashtu dhe gjithë ato që ndjekin futbollin shqiptar. Një vit sa më parë. Ato trajnë sot do i përshëndesin. Gjithë. I futi në kategoria 2. I ulin në kategorinë kështu. Para tash familja e gjithë pastaj. Ju përshëndes. Në maj jemi prapë këtu me të reja. Lorenz, faleminderit. Dëgjojmë tani Ylli Limanin dhe Dritat. Rikthehemi në program me Orin, miq të dashur. Kemi ftuar një tjetër mik, i cili është mik i programit edhe sa herë ka aktivitete edhe të reja nga jeta e tij vjen programin e mëngjesit këtu në Top Channel për t'i ndarë me ne. Është një prej tenorëve i cili ka dhënë jetë një sër personazheve të ndryshëm operistik në sallën e teatrit të operas, për gjithë ata që ndjekin hapasapi të gjitha shfaqjet e teatrit V. Është e pamundur mos me monokroqë, më marrësh para. Është e pamundur që mos ta kenë dëgjuar minimalisht një herë sepse i ka dhënë Z shumë personazheve kryesor të operave, por kohët e fundit ka bërë një udhim jashtë, ka qenë në Serbi komplet me Carmenin, edhe për t'na treguar çdo gjë, jo vetëm për këtë, por edhe për koncertin Krishtlindje në Tiranë, që është koncerti i përvitshëm që organizon bashkia, që do të mbahet sot ose nesër, do na shpjegoj. Na shpjegon vetë ai pse. Armando Klogjeri, mirëmëngjes, por nuk ka ardhur vetëm, ka një tjetër surprizë në këtë vigjilje Krishtlindjes. Armando, ju e njihni, e keni dëgjuar, jeni të qartë, por nuk keni dëgjuar atë princeshën e bukur që na ka ardhur sot në emision. Mirëmëngjes, ja, Arja. Mirëmëngjes, Arja. Mirëmëngjes. Mirë se na erdhe. Të pëlqen studio e jon? Po. Sa bukur kemi zbukuruar. Ti në shtëpi, për këto zbukurimet e tua, tek pema, ndaj dritë të vogël, jam duke rregulluar. Je duke rregulluar akoma? Po. Çfarë ngjyre ke pemën? Të bardhë. Të bardhë, komplet të bardhë. Edhe me drita, me ngjyra, me gjëra. Po. E ke bërë ti vetë?
Këri bërë të gachme të duket. Këtë pyetje sinqert. Po prapë. Si ta bëpemën unë vetë? Mendimin e mamit dhe të babit pa tjetër. Pa tjetër, mendimin e mamit se vjen. Mamit më shumë sepse babi ka qenë i zën. Ka qenë i zën në koncertin e Krishtindjes në kryeqytet në Tiranë. Tani ka lodhur thot Arja. Ky babi. Mund të mos bëhet sot, por mund të bëhet sot. Jemi në varësi të kohës. Jemi në varësi të kohës. Siç ndodhet edhe në kryeqytetet më të mëdha të botës. Patjetër. Moti her favorizon her jo. Unë desha t'ju falenderoj për ftesën dhe mikpritjen. Sinqerisht, ti je këtu pranë jush është vërtet një kënaqësi shumë e madhe. Sikurse asnjëherë këto kënaqësi shumë e madhe, ne e dim. Dhe një mëngjes shumë i bukur që të jetë një adrenalin shumë të bukur për ditën e sotme. Po shpresojmë. Atëherë dua të flasim disa momente për operën në Carmen. Okej. Okay. Është një vepër shumë e madhe dhe një diçka shumë e rëndësishme që ne kasti teatrit operat dhe baletit, mm-hmm. ku ka qenë pjesë Vikena Kamenica si mm-hmm. Carmen, Armando Lika si Toreador, Renisa Laska si soprano, dhe unë që kam qenë tenor në rolin e Don Hozes. Bashkëpunimi midis dy shteteve tona mm-hmm. bëri të mundur këtë bashkëpunim për këtë vepër kaq të madhe ku më përpara ishte solistët e operës Beogradit në Tiranë dhe neve shkuam për të kthyer atë qokën e drejtë. Këtu është për të përmendur dhe për të vlerësuar puna e drejtoreshës tonë Zana Çela. A patëm një paraqitje të mirë, dinjitoze përpara serve. Paraqitja, unë nuk kam dëshirë të flas për veten, por paraqitja ka qenë e shkëlqyer. Ka qenë flak kësaj radhe. Ka qenë sinqerisht ka qenë, mos them që ka qenë një ndër shfaqjet më të bukura dhe të performuara nga kasti i teatrit të operës dhe baletit. Doja ta përmendja drejtoreshën Zana Çela sepse me ngulmin e saj dhe me përpjekjet e saj bëri të realizueshëm këtë bashkëpunim mm-hmm. ku për neve do ngelet një eksperiencë shumë e bukur në memorien tonë. Kaq për sa i përket operës. Kaq sa dakon edhe fitet për Zana Çelën në një atmosferë romantike në sfond me kitarë me Deniz Bishgën. Profesionin kitarës fikse në momentin. Çikër ka zgjerrën për vete se nuk e ka ndalë muzikën një sekond. Sa bukur na pëlqen. Kemi gjithmonë një tingull në sfond. Ne flasim për koncertin e Krishtinës. Flasim për koncertin e Krishtinës sot. Kjo është pjesa më e bukur që na intereson të gjithëve. Si është për ty një ftesë tjetër, nuk është hera e parë që ti bësh pjesë e koncertit të Krishtlindjeve, por të këndosh në shesh, të këndosh përpara publikut tënd, të këndosh në adheun tënd për festa, është besoj tjetër emocion. Në fakt nuk është hera e parë që u marr pjesë, është pothuajse hera e katërt mm-hmm. që kur bashkia ka krijuar agjensinë e parqeve dhe kreacionit, që është ajo që bën këtë aktivitet kaq bukur mm-hmm. me në krye tashmë Arjan Sukniqin që mm-hmm. mund të them që është një personazh i lindur për të krijuar këto atmosfera, këto aktivitete kaq të mëdha me një skenografi shumë të bukur, mm-hmm. me një pjesëmarrje korale të liceut artistik dhe të shumë fëmijëve. Është tendenca për ta bërë traditë këtë koncert. Doja të thosh ato që tha Ori, si ndihesh përpara këtij publiku? Mm-hmm. Si ndihesh? Të them të drejtën, ndihem sikur jemi në një dasëm shumë të madhe dhe emocioni nuk është i pranishëm në një ambient të tillë. E bëra këtë krahasim, dua të them që jam bashkë me qytetarët, mm-hmm. me ata që na ndjekin dhe emocionin tim që kam je e transmetoj përpara tyre dhe direct. E bashkangjis me ta. Jemi një pjesë, jemi një trup, si mund thuash. Mm. Është vërtet një diçka shumë shumë e bukur. Përsisht, meqense ti ke eksperiencish publiku i një festivali e koncerti Krishtlindjesh në shesh. Ndryshe nga ai sigurisht i ulur në prej disa kohësh tashmë në pallatin e kongreseve për opera, po edhe një publik i mirëfillt opere. Unë them që është një publik për qefin e vet. Uh-huh. Bëjmë fotografi, bisedojmë me njëri tjetrin, e shijojnë, e këndojnë materialin që prezantojmë neve me njëri tjetrin. Nuk është ai publiku statik, uh-huh. ai publiku i heshtur që dëgjon në çdo aspekt. Edhe gjykon me mendje. Po, që dëgjon në çdo aspekt ato detajet e vogla të një vepre operistike, por është një publik që e pëlqen atmosferën, mm-hmm. është një ambient i jashtëm ku të gjithë bisedojmë, flasim, qeshim, argëtohemi. Pra nuk është vetëm publiku që ndizet vetëm me laje laje kryqëzërosa. Do të thënë kemi edhe publik të shijon sheshin edhe në këtë sferë. Ne mbrëm kemi pasur provën generale, atje mund të them që ka qenë një publik diku tek
500-600 veta dhe e ka shijuar pa mas provën generale dhe na duar trokiti në performanset që neve bënim. Sa mirë. Varja ti e duar troket babin kur e dëgjon përgjithsi, kur babin ngjiten në sken dhe mbaron ç'a bën ti? E duar troket kështu si gjithë populli? Po e duar troket. E duar troket. A të pëlqen ti babin? E mendon se këndon bukur? Pas. Ma the po nuk ma the live. Ta thoni. Po. Na dekonspiroi komplet që e kishim bogat. Të pëlqen. Do vish të ulësh një çik këtu te mua? Shkoj çik këtu te Auri. Hajde. Teksa. Ti jeto kufje. Jeçim to kufje? Jeçim kufje. Me Terezi. Hajde, hajde. Opa, Arja. Mirë. Dhe përveç teje kush këndon tjetër? Çfarë do të dëgjojmë? Neve jemi disa këngëtar. Është për të përmendur dirigjenti Bujar Aliu. Ëh, është dirigjenti Valmir Zoza. Kemi sopranon të ardhur nga Austria Linda Kazani. Kemi sopranon Ardita Meni, okay. Kemi tenorin Denis Skura, kemi dhe sopranon Malinda Laska. Ne kemi sopranon më të rëndësishme këtë mëngjes, kemi Arjan këtu, që është një princesh e bukur dhe do të shoqëroj babin këtë mëngjes. Shpejt e shpejt se nuk kemi kohë, në fundin e reklamat vetëm tani. Gati jemi gati. Gati. Gati Arja. O Tannenbaum, o Tannenbaum, risplendi nella notte. O Tannenbaum, o Tannenbaum, risplendi nella notte. Le luci tue scintillano, come le stelle brillano. O Tannenbaum, o Tannenbaum, risplendi nella notte. Bravo! Arja të lumtë. Edhe ti mund të bësh një këngëtare, po kur të rritesh mund të bësh çfarë duash. Tani, po me prindër muzikant kam përshtypjen aty do anosh pak. Do ma thuash dhe të fundit, që ma the që par. Të kujt i ke këto sy të bukura? Kujt ja ke marr, mamit apo babit? Babit. E dëgjove mamit. Mamit fikët në shtëpi. Dhe bab në shtëpi, syt i kemi të babit. Mamit të fikët në shtëpi, u ambylli derën ndroi brallat. Nuk e pranoj. Ja, ja. Shumë suksese, kënaqësi. Shumë faleminderit. Arja, suksese në shkollë, shoqje. Faleminderit. Ju presim nesër ose sot në koncert. Në koncert në orën 7. Të darkës. 19. 19. E dëgjuat, sugjerimet që ju dham sot program. Mbyllim këtu, shihemi nesër. Gëzuar, kalofshi mirë.